Luizi dhe Kiara janë tashmë prindër të një bebushe i emri së cilës është Luna Marie Ailey. Pas ditën e sotme, në përmjet një video të shpërndarë në rrjetin social të Instagramit, moderatoria Kiara njoftoi se Luna do të shkonte në shtëpi me mamin dhe babin. Teksa kanë bëritur në shtëpi, Luna ka gjetur një surprizë të bukur në hyrje. Dhe tani nuk na mbetet gjë tjetër përveç se të jemi në pritje të një portreti familjar të tyre. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.